Sipas një hadithi, ëndrat janë lajmtare të mirave. Ato janë një burim gëzimi, nëpërmjet të cilave Zoti i madhruar na jep nesi harigje. Dhe sigurisht, ëndrat kanë edhe anë tyre të vërtet, por njeriu ka detyrim të përmbush përgjegjësitë e tij bazuar në kohën kur është zgjuar. Sikurse nuk është përgjegjës për çka thot në gjumë dhe në ëndër, po ashtu njeriu nuk mund të marrë vendime vetëm bazuar në ëndra. Madje më e keqja, edhe sikur të thot fjalët e mohimit në ëndër, njeriu nuk del nga feja. Bazuar në këtë aspekt, është e pamundur që ëndrat të pranohen si argument apo provë detyruese për të marrë edhe për ndërmarrë veprime. Vetëm ëndrat që janë brenda rrethit të urdhëresave pozitive mund të thuhet se përmbajnë një mesazh të veçantë për personin që po shë ëndrën, sigurisht nëse i përmbahet kushtet që të mos bien në kundërshtim me Kur'anin apo traditën profetike. Në të kundërt, ëndrat nuk përmbajnë asnjë vlerë në vetvete. Le të themi se një person i cili ka detyrim haxhin, në momentin kur gjithë kushtet janë përmbushur, bazohet vetëm në një ëndër që ka parë dhe interpreton atë si një shenjë për të mos shkuar në haxh. Dorëheqja nga përmbushja e një detyrimi të tillë nuk është kurse si e drejtë, dhe kjo ëndër nuk konsiderohet si një burim apo pikë mbështetje e shenjtë. Meqë detyrimi i haxhit është i vërtetuar në Kur'an dhe traditën profetike, të gjithë njerëzit që zotrojnë kushtet e përshtatshme janë detyruar ta përmbushin këtë obligim. Për më tepër, edhe çështjet që mund të pranohen si justifikime në këtë temë janë përcaktuar në librat e jurisprudencës islame, që konsiderohen si një derivat i Kur'anit dhe i Sunetit. Njëri pra edhe sikur të shohë 100 ëndra në kundërshtim të këtyre detyrimeve, sërish është i ngarkuar të veprojë në përputhje me parimet e përcaktuara në librat e jurisprudencës islame. Krahas kësaj, ëndrat në lidhje me çështje mubha, pra që të zgjedhësh ti bësh apo jo, mund të pranohen gjithnjë si një funksion udhëzues për personin që i sheh ato, me kusht që ato të mbeten private, pra të mos detyrojë njëri tjetër që ti përmbush ato që ai sheh në ëndra. Sërish edhe këto të fundit nuk mundet që të thuan se kanë peshën e gjykimeve të nxjerra bazuar në Kur'an dhe Sunet. Për shembull, edhe nëse një njeri mund të takohet me shëmbulltyrën e profetit alayhisalatu wassalam, dhe të supozojmë se gjatë këtij takimi, hasha, fjalët e thëna profetit janë në kundërshtim me parimet hyjnore. Zor të ndodh kjo, por edhe nëse do të ndodhte, personi që e sheh këtë ëndër nuk duhet u bindet absolutisht atyre fjalëve kontradiktore ndaj parimeve hyjnore dhe këtë takim nuk mund ta konsideroj aspak si argument apo provë. Gjërat e thëna peshohen sipas parimeve hyjnore dhe në atë raport përcaktohet edhe qëndrimi apo veprimi. Nga ana tjetër, ka edhe persona që arrin lidhjen me botën shpirtërore nëpërmjet gjindve. Duhet theksoj prerë dhe qartë se kjo rrugë nuk është kursesi rruga e duhur. Kjo edhe për arsyen se gjindët janë krijesa shumë të ulta se njerëzit në raport me aftësitë dhe cilësitë e tyre. Ka 99% mundësi që fjalët e tyre të jenë gënjeshtra. Rrjedhimisht vendimet e marra bazuar në fjalët e tyre do të jenë gjithashtu 99% të gabuara. Gjindët kanë aftësinë e shfaqjes në forma dhe pamje të ndryshme. Prandaj kurdoherë mund të ndodhë që njerëzit të mashtrohen prej tyre. Nëpërmjet kësaj rruge ata kanë mashtruar dhe mposhtur shumë njerëz. Madje disa janë mashtruar aq rënd sa kanë pandehur veten e tyre Mehdi, madje disa edhe profet. Prandaj dihet apo fjalët e interpretuara, qoftë prej ëndrave, qoftë prej hapjeve ndaj botës shpirtërore nëpërmjet rrugëve të tjera, nuk kanë vlerë detyruese dhe as vlerë imponuese ndaj njeriu. Për më tepër, nëse ato janë në kundërshtim me parimet hyjnore, nuk mund të mbështetemi absolutisht ato. Madje as nuk duhet të bëhet fjalë për një zgjedhje të tillë nga ana e një besimtari musliman.